Kam një foto, e dua në ekran. Shikoni poshtë, janë policë që presin në kufi. Trupi i presidentit është sjellë nga Gjermania me furgon në rrugë tokësore, ndërkohë që Zoti Rama është i pari kryeminist shqiptar që ka një avion në dispozicion, e përdor sa herë i duhet personalisht, edhe me zonën edhe me zahun, e përdor pafundësisht dhe nuk e pa të arsyeshme që trupi i presidentit të Shqipërisë të mos silli në rrugë tokësore dhe me furgon nga Gjermania, por avionin nuk e dërgoi. Kjo është skandaloze realisht, sepse në qofë se një shtet vendosë që trupin e një ish presidenti të varrosi me ceremoninë shtetërore dhe me protokoll të një presidenti, sigurisht gjëja më kryesore është që trupi i tij të sillet në rrugë ajrore. Po, shiko, këto janë skandale me të cilat... Respekton shtetin rreth parë, përpara se sa zoti Nishani. Sigurisht, pra sigurisht, po zoti Rama respekton më shumë veten e tij dhe familjen e tij, dihet ajo, si duket e ka mbezisur udhtimet në avione komercial ku her pas here i kërkohet të zbritet dhe nga avioni apo të vendosin maske etj etj, dhe kështu që ka gjetur zgjidhje me avion personal, avion privat. Për mua është nuk u fitë skandaloze, sepse një shtet nuk është se do varfërohej nëse vendoste një avion në dispozicion ose paguante shpenzimet, të cilin e ka në fakt. Po le të merret edhe me një dhënie dhe një jet tjetër dhe një avion tjetër, le të paguante shpenzimet e ardhjes në atë të trupit të një presidenti i cili nderon dhe vetë shtetin, sepse nëse ne fillojmë siç dëgjuam në fillim të këtij emisioni që inatet personale apo qefmbetjet personale ti nxjerrim tek një person dhe mbas vdekjes, atëherë jemi në kufi të dehumanizimit, në kufi të humbjes së çdo ndjenje njerëzore. Për mua është është skandaloze, nuk besoj se e bën ndonjë vend tjetër këtë gjë. Është ajo që unë thash, ky është anormaliteti i politikës shqiptare që në këtë rast edhe zoti Rama nuk i shpëton këtij anormalitetit politikës. Megjithse ka pasur një moment ku zoti Rama ka treguar qytetari ndaj kundërshtarve të tij politik, siç është rasti i të ndirit Sokol Oldashi. Duhet ta kujtojmë, po ndoshta atëherë ka qenë në fillim të mandateve të tij qeverisë, ndërsa tani nuk e di, ndoshta është, do të thonë transformimi i njerëzit ndodh gjithmonë. Sot për shembull, megjithëse ishte dita e përcjelljes për banesën e fundit të presidentit Nishani, sigurisht që zoti Rama nuk ishte këtu. Kjo e justifikon. Kjo e justifikon, por qovdhe një postim, qovdhe një shërim në Twitter, mund t'ishte. Në fakt, a i bërë një postim ditën që u dha lajmi që zoti Nishani ndroi. Pa i përmendur dhe emrin. Pikërisht, është e vërtetë. Dhe sot ka bërë mbi 6 postime në rrjetin tim social Facebook, nuk ka një postim për presidentin Nishani. Shiko, të thash pra, kjo është anormaliteti. Së bashku me familjen, ndërkohë që presidenti Shqipërisë vjen me furgon nga Gjermania, trupi i presidentit vjen me furgon nga Gjermania. Ky është anormaliteti në politikën tonë, këtë e thash që në fillim dhe thash edhe zoti Rama, nuk arrin të shpëtoj këti anormaliteti dhe nuk arrin... Domthon ose më saktë bizotron emocionin, megjithse nuk ka ndonjë përveç faktit që nuk kanë shkuar mirë kur ai ka qenë president dhe zoti Rama ka qenë kryeministër dhe i hoqi dhe fotografinë për ta zëvendësuar me fotografinë e Ismail Qemalit, nuk besoj se ka pasur një emocion tjetër negativ ndaj zotit Nishani.